old photograph. Look at all that hair we had. It's bittersweet to hear you laugh. Your phone was ringing, I don't wanna ask. If you'd go now, I'll understand. If you stay, hey, I got a plan. You wanna make a memory. You wanna steal a piece of time. You can sing the melody to me, and I could write a couple lines. Në fillimin e para që Beni doli si futbolist, thonin, shikoni djalin e Ilos, po los futbol, ka talent, do bëhet i mirë. Më vonë, i thonin Ilos, babai Benit, deri aty arriti Beni me shkëlqimin e tij, bëhet një njeri, do më thonë, një futbolist. Legend, ja, shikoj këtu, legenda e futbolit Tiranës, për mua dhe ekipit kombëtar, i kombëtarës tonë, i adheut tonë, komete e bardhë në qiellin blu. Beni është një engjëll. Për mua Beni nuk ka vdekur.